Në një bashkëbisedim me qytetarët në Lezhë, kryeministri Edi Rama tha se vaksinimi do të jetë një ndihmë e madhe për bizneset. Sipas tij, është shumë e afërt dita ku ne do të fillojmë vaksinimin masiv për të lehtësuar edhe sezonin e ardhshëm turistik. Për sa kohë vitet Partia Socialiste në kryet vendit, biznesi i vogël nuk do paguaj taksa. Nuk do paguaj asnjë taksë me fitimin më saktë. Dhe jo vetëm kaq, po biznesi deri në 100 mijë dollar xhiro nuk do paguaj TOSH fare, zero. Të nuk e ka asnjë vend i rajonit, nuk po flasim për Europën, se në Europë taksat janë ku e ku më të larta se sa në rajonin tonë. Po flas për vendin e rajonit. Dima tjetër për biznesin dhe për gjithë shqiptarët është vaksinimi. Vaksinimi ka filluar, unë jam shumë shpresplot që nuk është e largët, është shumë e afërt dita që ne do të kemi një sasi të konsiderueshme vaksinash për të filluar një vaksinim masiv me synim që sezoni turistik i ardhshëm të jetë një sezon i lehtësuar në mënyrë të ndjeshme nga kërcënimi i infektimit, sepse vaksina është vetëm një armë, është një sopat që këput zinxhirin e infektimeve hap pas hapi, dhe nëse realizojmë një vaksinim masiv në periudhën e mbetur të marsit, në prill, në maj dhe deri në mes në qershorit, ne pastaj do kemi një sezon turistik shumë ndryshe nga ai që kishim dhe shumë ndryshe nga ai që mund të kemi në rast se kjo nuk bëhet. Rama theksoi se kjo është ëndra që e lë pa gjumë se si të disponoj sa më shpejt një numër të lartë vaksinash për virusin.